Aq shumë ishin të tmerruar forcat armike të Serbisë nga Zair Pajaziti, saqë vetëm kurthi, pusia, prita mund t'ju jepte shans forcave okupatore që ta eliminonin Zair Pajazitin. Rënja e tyre i dha një hov të jashtëzakonshëm edhe vetbesimit popullor, por gjithashtu edhe shtimit të radhëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ashtu qysh nuk mund ta mësojmë e kuptojmë historinë tonë më të re pa ushtrinë shqiptare të Kosovës, ngjajshëm nuk mund ta kuptojmë e mësojmë edhe ushtrinë shqiptare të Kosovës pa figurën e jashtëzakonshme të komandantit të Zair Pajaziti. Në çdo janar ne i përkujtojmë ata, i kujtojmë ata në mënyrë që t'ia kujtojmë e përkujtojmë vetes sonë çmimin e lartë që kemi paguar për shtetin që kemi dhe lirinë që gëzojmë, por të njëjtën kohë dhe për të shprehur zotimin ton për përgjegjësitë më të larta shtetërore që kemi, se do të vazhdojmë rrugës së dëshmorëve dhe martirëve të kombit, gjakujt e cilëve është në themelet e Republikës Kosovës.